papa a tiré une culotte. Rien de tout ça. Puis je me disais bon, je me disais t'as quoi? Comme il est mal de chômage. Bon. Ah. Tu sais une bête quoi tout? Pour papa, on est marié là. Gjatë periudhës komunizmit, familja tonë ka qenë kundër komunizmit deri do baballi kombëtar. Kur ke lindur dhe ku? Me të gjashtë të tashë në Kodras, në shtatin Kodras. Dhe nga një familje antikomuniste, me ballin kombëtar lindëm me atë viqëm. Po dhe që familje, mori pjesë vllaj, babaj, edhe më së fundi pas anë ndodhja madhja. Çfarë ndodhi? Dy vrasje mes familjes. Baba të vllaj. Kur u vran? 51. Në 5 vllaj pushkaton 46 në këtu në Ercekër. Ishte oficer. Bëri shkollë në Itali. Po. Erdhi në Itali. Doli me gradë në aspirant. U do të jetim originale. Erdhi këtu. E akuzuan vllajën se kur je spion. Në këtë popull të vran aty. Si tani? Po. Jo të vllaj. Po të tërë kolonë, që edhe kam në shtëpi dokumenta, po të dojsh në të sjetë. Edhe imë në të atyre që apo shkatua. Kam gjenë 18 ditë në atë kohë, ditë tëra. Dujta në atë kohë sefte, ku pushkatoni këtu, në 10 në shdo seancë, ishte që me vëndica. Që me vëndica? Prokuror. Vazhdoj. A i persekutim, në shdo seancë këtë dini këtu, po nuk ishë maqina, ere i meni ka këtë tena dhe këtë brendës me shpinë atje, po gjatë rrugës u binë me domate me vezë këta të tyrën. E pushka të rëllajnë 26 në këtu, në 15 qeshër, 26. Në obë një luftë e dytë po pëzajnë. Vlajta unë s'kam për asgjeta, për shkollë në Italita, ka vete për artilerë dita. Nuk më ka dëguan dhe i këtor mualin, më në hëllim më brejt i zalista të bispjë legje këtu, thad. Në toker ishte. Vrë laiku. Në rrëri një luft e madhe pasaj. Në këtë pari këna vrë laj në avin të ratisët. Se pak hale këshim në vend. I me kur ju në këta i përzduri, a mani tha se të të më vrini dhe këta të tjiret, si për vatë gjenë më sajtë një brenda. O tha ditari, pas këmë barua, këni frikta. Në këni barua, të këni frikfare. E rrënë brenda më zërë. Po kusht në beson të tani, kejta ta, kejta këta. U mua dhe shkëpu. Ta këna rrëthua. Asna rrëtën shpinjeri, asna zhjetë. Këta dhe shumë takë të përë. 25 mars, 1951, ku gjava basava sovjetike këtu, në rrëthojnë në 90 natës. Fatër të sigurim të këtë të rektështekës. Po këshim e në gjumë të, ishim duke më në bukë, po nuk e di, a ka rritë të hani me sufra që moti, nuk hani mashtu me e. Po babaj tim kishe i dy qanë këtu, edhe vinte vonë e se i ka u, edhe nuk hanë dhe darkë, po rrinte atje e pinte në kontra kje dhe u rrëthuam. Rënë brëndë ata. Basë mërë gëllë ata të basë partijit e kërëtari këshilë, po ta sajkohet. Bapaj ati në kërët, rënë dhe të ata. Po ishë në të gënë bukë, ishë 23 anë të kohë. Familë e madhe shumë ishë. Po. Ta. Qërë se në bitë këpëtët për bapaj? Unë e mërë gëllë ata. Edhe, ama të vini, 2 zëmë bëjtë të papërë.
Aty, në shtëpi? Dhe në dhe më të. Dhe ju ishit brënda? Brënda, pritë është të objetja. 20 të më bëjtë i futi vojtë. Edhe në trozotë në pëtën e tjera, kështë të mashtë gjeman, kështë e. Ra, babaj, mi stufërt. U thash njëri që stufërt, që janë i së basku. Në trozotë në tjera, mos lëvisti. Babaj, ra, dhe atjere stufërt kështu. Po se do njëri. Nuk u të njëri. Ta do të mos lojtë, të kush lotë, a ta fute. I me shoqe, ishte nuse, edhe lojti baba në këshuna. I lojti kokën nga sufra. A i ta më zoroj. E la baba në diri se e të atirana. Po këta që e diri që vishtë atirana. E në atirana këta. Po motre madhe që kam në atirana, kishtë gjuar një në tete suti, ki tha, që e vratë me familjes ta. E kështë gjerë jashtë e kështë vratë, jo me familjes ta. Ajo, kështë gjo, ajo në thane, pa ta së në thane. Mi në mbuar në funë, i dhëmë pjatë. Në i dhëmë pjatë në mbjullë, 18 vete është në familje, të pandarë, sot kemi një lagje të. Në vuni një oficer, ka vdekur sot nuk është, me automatik në dira. Në të rëdojmë ishte, pa ka vdekur e shkotan, nuk i thashtë ato punë sa apim ma smërira me fëmijtë dhe... Pa të që urdhëroj për pushkatin, ishte maskuar. Urdhë të ajte, edhe që vrau, aty dhe që vrau. Mirë. Në mbyllë në domë. Në e morë pa në mështëra një lidhë për kembe, e hojnë, edhe në e varrosë në fund të shatit brunë. Një dhe brëndër. Kur i kënë ta pasaj, e hodhë ata. Neve hitë që ata. Brënda, të izoluar. E morën pasaj, e mbulon në në fund të shatit, në lagjit. Vanë e bjullë dhe dharë ata. Që kur i në gjene. Pasaj për një dhe ditë në plaku ishte varë, atë kemi prua, është edhe sot. Në hapë një luft e madhe, e pa më shishme. Nga të vini me katazinin, një iris në vinte, mali në i muar, pasuri në i muar, këtu të ishen në i muar. Të temë bëjmë ashtu, në okë një ashteka në shpun kodrës, së kishim drejtë gjinë në pragu derës. Mi ishte në bani me bukë në linin në qesë kanë dhe për prajtë, që e menin, që më bani familje. Votëm shumë. Në momenti që e vranë baban, pati një vendim gjykate? Ja, rrënë derët, ju të keni qenë thash familje, Bazit komtar ta, këmi mili lishtë, këmi mili mbeti ta, këmi strehuar të bandën Amit Matjani ta. Me madhe i ka rrëva të shekte. I përmë ka bullë dy dratje, tre burje, e luftën politike. Pa në varkua një pjesë, një punë teatrë që ishtë në, e në arkivë kjo. Po të do në shimë në arkivë. Si ku vlajim që i kështë në Italia, veshëm e rrëva të Amit Matjani, e shpite këtu në Ercekë, ka vendim për baban që e kanë pushkatuar sot, ka dalë dokument nga gjykata? Po. Vendim, gjykata, është gjetur dokument që e kanë pushkatuar baban? Në arkivë, po. Për që arsye, cili ishtë vendimi, që e kanë pushkatuar? Po, pjestari palit komtar. Vetëm kaq? Kaq, strehus i diversante politikë, ke dashtu për të ishtë në polor, këta këta këtë ishte. Dhe gjyqë nuk ju bë? E? Gjyqë nuk ju bë asë njëherë? E, a mban mend emra nga ata që ju kanë persekutuar dhe ju kanë ndjekur pastaj? Ba, ta në të shqipoj, nuk ishin njërës me posë dhita më dhe. A i kjo rëndo se një afarate, edhe dhamë të dy ledhër ta gjeni me nga ishte, nga si ishte, nuk e gjetëm do. Edhe bedi ata që një e kanë zdekur, edhe kota një takë kutërë fëmijë të nësë të të barua me këta, të të shi kysmat. Po. Ta në të filloj nga 76 e këte. Po. Nuk bërë me kaqë. Kena ta ka me këtu, që kanë vojtë. Në 76 në rostojnë të lanë e vogërë. Petrit metka. Po për këtë akundë që të asur të. Keni strehuar diversantët, keni qenë balista, keni dashë për bëjë pushtetë popullarë. Në basë 10 dite, Në vërësën të janë e gjazajtë. I se me të ka. Po kë e kishtë e vojtër njërë këtë punë. Që në është të thara disut në edhe. Kë ere dytë gjena të akuzit në këti. E morë dhe këte. Mire.
Kur është të shefi komisariatin atë kohë ku ishte, e njëse e nga këta, i hodhe e kërë të ojtë apo, njëherë më ke ma për këte, dhe gjene më mirë, dhe amë. Jo për një zhjetë burkat e, i ku dhe kjo, po për këta ku që tash. E treta, batë slajave, në rësoj njipin, djale mëtës. Si ku ke dashë të grishë fotografinë e verhojgjës. Ben këta vlaj për 15 vjetë burë, 12 vjetë, 12 vjetë. Këta djelë gjë gjaj për 20 vjetë, edhe njëpit për 15 vjetë. Kjo është e të rajonë. Farë punë e banit? Una? E. Me pusë jamë. Tëtarë, nuk i dhanë njeri u shkollë nga fisi tuaj? Ja. A që me këtësi me prita, sa dhe sot atë zimë djenjë. Edhe jam ka që kënaqër, sa s'ka me. Thank you.